أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار يا كثير العفو عمن كثر الذنب لديه جاءك المذنب يرجو الصفح عن جرم يديه أنا ضيف وجزاء الضيف إحسان إليه وتشم فالس ندايروبت يشم كمكاتور Tek ti po vjen më katari me shpresë për ta pranuar, unë jam mysafir tek ti e mysafiri duhet nderuar. Kur Allahu Xhelle Xhelaluhu të të boj të parët dhe të fundit, për një ditë madhe për ditën e gjykimit, dhe thras një thirës midis të gjithë krijesave prej Allahu Xhelle Shanu dhe dhe të thot, ja ehle el mauqifi hadha yawmud din, hadha yawmul fasli ladhi kuntum bihi tukadhibun, أيها المظلوم تقدم أيها الظالم لا تتكلم Do të thras një thirrës prej Allahut xhaleshanu midis gjithë krijesave me një zë që të gjithë do ta dëgjojnë dhe do të thotë O ju njerëz që jeni të pranishëm në këtë tubim të madh që është tubimi i ditës së gjykimit Kjo është dita e shpërblimit, kjo është dita që do të ndahen çështjet e që ju e keni përgjënjeshtruar ata që nuk e besuan atë ditë O ti që tu ka bërë padrejtësi Afrohu dhe dil për para që të mbrosh vetë vetën tënde dhe të kërkosh drejtën tënde Dhe o ti që ke bërë pa drejtësi që je i pa drejtë e zulumqar Mos fol asë një fjalë sepse kjo është dita që drejta do të shkojnë vend Si kur ta din njerëzit se qëfar i pret Si kur ta din njerëzit se qëfar ju prejmtohet Do të përgatishet ish për atë dit Jetë, pastaj vdekje, pastaj ringjallje, pastaj llogari e gjithë se cili do të marri shpërblimin për atë që ka vepruar dhe ka punuar. E ne kur dëgjojmë fjalët e Allahu Gjeleshanuhu dhe porosit e profetit Alehi Salatu e Selam, ndjehemi ose jemi gjendja jonë është si banorët e shpelës të gjallë, por se të përgjumur Zotin a falë dhe Zotin a orientovë. E shhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharikela. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Allahu Xhelle Xhelaluhu. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashur i ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ishte robi dhe i dërguari i Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thot në hadithin e sakt dhe të qartë, i gjithë ummeti im do të hyjë në xhenet përveç atij që nuk don. I kanë thënë kush është ai që nuk don të hyjë në parajsë i dërguar i Allahut. Thot ai që më pasoi mua, ai që ndoqi rrugën time do të hyjë në xhenet. Ai i cili nuk ndjek rrugën time dhe nuk më pason mua, ai nuk don që të hyjë në parajsë dhe nuk don që të hyjë në xhenet. Zoti na orientoft. O Zot, dërgoj salavatet edhe selamet më të mirit njeri Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve tij dhe o Zot, fali mëshiroj dhe kujdesu dhe të regom mirësinë e pa fundme për dhe gjithë ata cilët ndjekin në rrugën e tyre dhe në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Tema e sot me melejnë Allahu Gjeleshanuhu nuk ka të bëj vetëm në kohë sprovash edhe në kohë krizash ekonomike, apo krizash politike, apo krizash shpirtrore. Ajo temë që do të trajtojmë neve sot është një temë rëndësishme e cila
ndjek njeriu ose jeton me njeriu në dëgjith jetën e tij, e sidomos ata të cilët shpresojnë ose besojnë ose mendojnë se janë besimtarë të mirë, duhet që atë për cilën do të flasim ne sot duhet ta kenë ngushtë dhe thellë në zemrën e tyre. Kënaqësia ndaj Allahu xhelleshanuhu, kënaqësia ndaj të madhit Zot, ati që na fali gjithçka, ati që na dhuroi gjithçka, ati që kujdeset për ne, ati që fali jetën, ati që na solli në ekzistencë, ati që na orientoi neve dhe na udhëzoi, ati që na mbushi me mirësi pafund, kënaqësia ndaj Allahu xhelleshanuhu, ndaj caktimit të tij, ndaj gjithçka që ai caktoi dhe përcaktoi për ne, dhe e cila lidhet ngushtë me kënaqësinë e Allahut xhelleshanuhu ndaj robit të tij. Pra nëse je i kënaqur me Zotin tënd, nëse ti e ke të fortë kënaqësinë ndaj Allahut xhelleshanuhu në zemrën tënde për çdo gjendje që kalon, atëherë dije se ka shumë mundësi dhe mund të jetë që edhe Allahu xhelleshanuhu është i kënaqur me ty. Bëni Israilët i thonë Musait alayhi salam, ja Musa, o Musa, o profeti Allahut, o i dërguari Allahut, ti që komunikon me Allahun xhelleshanuhu drejt për drejti, ty që të kthen përgjigje Allahu xhelleshanuhu dhe i përgjigjet pra pyetjeve dhe bashkëbizedimeve tua, sepse kushdo e ka mundësinë që t'i flasë Allahut dhe t'i drejtohet drejt për drejti, por Musa a.s. merrte përgjigje prej Allahut xhelleshanuhu, e njerëzit populli i tij i thonë pyete Allahun xhelleshanuhu dhe interesohu se si mundet neve ta fitojmë kënaqësinë e Allahut ndaj nesh. Si mundet neve të jemi pra prej atyre që Allahu është i kënaqur me ta. Atëherë i thot Musa a.s. i drejtohet të gjithë mëshirshmit, plot fuqishmit, dëgjuesit, shikuesit. Allahu xhelleshanuhu dhe i thot, ilahi, qad sami'ta ma qalu, e dëgjove, o i adhuruar i ynë Allahu xhelleshanuhu, o i adhuruar i ynë, ti e dëgjove atë që thanë dhe që pyet i populli im. Allahu xhelleshanuhu i thot, o Musa, thuaj atyre që t'jenë të kënaqur me Allahu xhelleshanuhu, që Allahu t'jetë i kënaqur me ta. Nëse duan pra që Allahu t'jetë i kënaqur me ta, atëherë le të rrisin kënaqësin ndaj Zotit tyre në zemrë dhe në shpirë. I madhi Zot thot në Kuranin famlart, hel gjeza ul ihsani illa li ihsan, a më zvalë shpërblimi të mirës është vetëm se e mira, dhe kuptimi tjetër ajetit, ajo që kuptohet që është me fhumul muhalef e që quhet kuptimit kundërtës, që vjen pra nga kuptimi ajetit, a më zvalë e keqa shpërblehet vetëm se me atë mësojnë e vetë, atëherë dijeni vëllezër të nderuar se kush kënaqet prej Allahut xhelleshanuhu, kush prodhon një të mirë nga shpirti dhe nga zemra e tij kundrejt Allahut xhelleshanuhu duke qenë i kënaqur me të, dijeni se dhe Allahu xhelleshanuhu do të jetë i kënaqur prandaj robit të tij. Thot Allahu xhelleshanuhu në Kur'anin famlart, radiyallahu anhum wa radu anhu, me të vërtetë Allahu është i kënaqur me ta dhe ata janë të kënaqur prej Allahut xhelleshanuhu. Thon dietarët e Islamit, sikurse transmetohet edhe në shumë hadithe të profetit alayhi salatu wassalam, tek thënia Allahu xhelleshanuhu inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab, me të vërtet Allahu ju jep shpërblim pa hesab, pa llogari atyre që janë durimtar. Pra atyre që durojnë ndaj sprovave, atyre që durojnë ndaj caktimit Allahu xhelleshanu, atyre që durojnë ndaj vështirësive që kalojnë në jetë, dhe vështirësia nuk i bën që t'ju bie besimi dhe bindja dhe siguria tek Allahu xhelleshanu, dhe siguria e tyre madje mundet edhe rritet dhe e kalojnë sprovën me faqe bardhë dhe me besim, e kur kanë mbaruar sprova e shohin veten se janë besimtar njësoj siç kanë qenë përpara, ose sprovat i kanë bërë që të lidhen edhe më tepër me Zotin e tyre, me Allahun xhelleshanu, se din që ai është i cili mund t'i rregulloj situatat, është ai i cili mund t'i ndroj situatat, Allahu xhelleshanu. Pra shpërblimi i durimtarve, i atyre që durojnë për hatër të Allahut xhelleshanu, është pa hesab. Dietarët e Islamit thonë kënaqësia ndaj Allahut xhelleshanu është më shumë se sa durimi, sepse ajo e përfshin durimin brenda dhe madje është që të kënaqesh me shpirt edhe me zemër për gjithçka që ty të ka të përcaktuar dhe të ka caktuar Allahu xhelleshanu në jetën tënde. Madje Allahu xhelleshanu
pasi të regoj për gjenetet e begata, për begatit e pa fundme dhe mirësit e pa fundme të përjetësis, dhe në dha neve një panoram shumë të qartë. Edhe profeti alayhi salatu e selam të regoj shumë për gjenetin, që të nxiste shpirtrat dhe të nxiste zemrat për të fitu kënaqësinë e përhershme, që të na tregojnë se ajo që na premtohet është realitet dhe është diçka e cila do të ndodhi patjetër. E Allahu xhelle xhelalu tregoi se esenca e të gjithë mirësive dhe të gjithë kënaqësive të xhenetit është pikërisht kënaqësia ndaj Allahut xhelleshanu dhe kënaqësia e Allahut xhelle xhelalu ndaj robëve dhe të krijesave të tij. Wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar. E Allahu xhelleshanu juve do t'ju falë edhe banesa të mira të këndshme në xhenetet e Adnit. Madje kënaqësia e Allahut xhelleshanuhu për juve është begatia më e madhe dhe është mirësia më e madhe që mund ta kapi njeriu ose mund ta përfitojë njeriu pranë xhenetet e begata. Njësoj siç thot Allahu xhelleshanuhu për dhikrin ose për përmendjen e tij, që është esenca e namazit, edhe kënaqësia e Allahut ndaj robit është esenca e kënaqësive të gjithë mirësive dhe begative të xhenetit. Siç thot në Kur'anin famlar: Inna salate tenha anil fahsha'i wal munkar wal dhikrullahi akbar. Me të vërtetë, namazi e ndalon njeriu nga punët e ulta dhe të rryra, porse më e madhe se të gjitha këto dhe më e rëndësishmja në namazin e tij është përmendja e Allahut xhelle xhelaluhu. Kënaqësia e Allahut xhelle xhelaluhu ndaj robit vjen si rezultat ose vjen si shpërblim i kënaqësisë njeriu ndaj Zotit të tij. Po të vëresh, kënaqësia e Allahut xhelle xhelaluhu është edhe dëshira më e madhe e banorëve të xhenetit, mbas janë futur në xhenet dhe kanë hyrë në banesat e begata. Siç tregon profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e vërtetë, i të bon Allahu Gjeleshanu dhe i mbledh dhe hera e parë që i shfaqet Allahu Gjeleshanu banorve të xhenetit dhe ju flet atyre i madhërishmi krijuesi i qeve dhe i tokës, ai që kanë adhuru gjithë jetën, megjithëse nuk e kishin parë. Presin momentin më të këndshëm edhe momentin më të bukur dhe më të mrekullueshëm që të prezantohen me Allahu Gjeleshanu me Zotin e tyre. E Allahu Gjeleshanu i thotë: Ana alladhi sadaqtukum wa'di. Un jam ai i cili juve premtimin ju a bëra realitet, e mbajta premtimin tim ndaj jush. Wa atmamtu aleikum ni'mati dhe ju a plotsova begatinë dhe mirësinë time. Wa hadha mahallu ikrami. E ky është vendi ku un respektoj dhe un nderoj ata që e meritojnë nderimin. Fes'eluni, prandaj më kërkoni juve mua, i thot Allahu xhelle xhelaluhu. E të gjithë banorët e xhenetit, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, mblidhen në një fjalë të vetme dhe të gjithë një zër i thot: Nes'eluke ridake anna. Neve të kërkojmë ty o Zot që të kënaqesh prej nesh. Kërkojmë prej teje kënaqësinë tënde na i ndaj nesh, o Allah. Si mundet robi të presë kënaqësinë e Allahu xhelleshanuhu kur ai nuk është i kënaqur me Zotin e tij, kur ai nuk ka kënaqësi në zemrë dhe në shpirt ndaj Allahu xhelleshanuhu? Allahu xhelle xhelalu i jep, po shpirti e zemra nuk i ngopet kur. Allahu xhelle xhelalu i fali shëndet, por nuk ka kohë që ta vrej mirësinë dhe begatinë që i ka falë madhi Allah. Allahu xhelle xhelaluhu e ka mbush me mirësi, e ka mbush me begati, por se të gjitha këto ai nuk i kupton dhe nuk don që ti shofi dhe ti vlerësoj, sepse syrin e ka gjithmonë tek ata që janë sipër ti nga ana ekonomike, sepse syrin e ka gjithmonë tek ata të cilët ju ka falë Allahu xhelleshanu më tepër pasuri, sepse mirësinë dhe begatinë e shef vetëm tek pasuria. E ndërkohë ai i cili ka pasurie dhe ka mirësi të madhe në dukjen tënde, mund të ketë shumë e shumë sprova të cilat ti nuk i ke, vllai im, edhe nuk të ka bëhet ju Allahu xhelleshanu risk me i pas, edhe as ke për t'i pas madje ndonjëherë mundet. Asnjëherë nuk shef robi pra gjendjen e tij, nuk ka kohë që ato të mira që i ka falë Allahu xhelleshanu ti përjetojë dhe të kënaqet me to. E të kënaqet zemra dhe shpirti, e të fitoj xhenetin e kësaj dynjaje përpara se të fitoj xhenetin e botës tjetër, të cilat janë të dyja të lidhura ngushtë shumë me njëra tjetrën. Allahu xhelleshanu është bujar i madh.
nëse nuk ta fal një mirësi, nëse nuk ta fal një begati që ti e kërkon me ngulm, që ti e kërkon me lutje dhe me dua, dije se ai nuk është kopracë, dije se ai nuk është kurnac ndaj teje, sepse ai është më bujari i të gjithë bujarve, kremule kremin, por se Allahu xhelle xhelaluhu, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, është më i mirë me robin se sa prindi me fëmijën e tij. E din se kush është më e mira për ty. E lut Allahun xhelle shanu të na fali, të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala adh-dhalimin. ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله جل جلاله شبالي profeti داود عليه السلام paqja e Zotit qof me ta O Daud i thot ti dëshiron por edhe Allahu جل جلاله don pra edhe un dua ti don po edhe un dua O Daud E do të bëhet në fund vetëm ajo që dua unë o Daud, vetëm ajo që dëshiron edhe donë Allahu Gjelle Gjelaluhu. Prandaj, nëse i dorëzohesh asaj që donë Allahu Gjelle Shanuhu, unë do të të mjaftoj ty edhe ndaj dëshirave tuja, do të kënaj që është ti me Allahu Gjelle Shanuhu. E nëse ti do të gjëmosh dëshirat e tuja edhe nuk do t'i përulesh asaj që donë Allahu Gjelle Gjelaluhu, atëhere do të lodhe shumë duke gjëmu dëshirat e tuja, e më fund fare nuk do të bëhet vetëm sa jo që dëshiroj edhe dua unë, o Daud, prandaj, kuptoje mirë, kuptoje një mirë edhe ju o vlezër musliman. Duaja që ne lutemi, duaja që ne i kërkojmë Allahu Gjelle Shanuhu që sa po e thamë, e kërkojmë me ngulm një mirësi prej kësaj jete dhe nuk është ndaluar që të kërkojmë me ngulm, por kur nuk duhet të bëhemi pesimist dhe kur nuk duhet njeriu që të shqetësohet për përgjigjen e duas, sepse Allahu Gjeleshanu e din mësë mire se qëfar ke nevoj ti më tepër. A ke nevoj më tepër atë mirësi dhe begati që e kërkon? Apo faljen e mëkateve që Allahu Gjeleshanu ty të falë mëkatet me këto dua që ti i bën për të arritur diçka? Edhe me përgjërimin edhe me përulljen tënde gjatë duas? Apo ke nevoj mësë tepër mi për shpërblime se ta konverton ty shpërblime duan tënde në ditën e gjykimit? Allahu Gjeleshanu është ai i cili e din mësë mirë dhe kujdeset për ty në formën më të mirë të t'japi atë që mësë tepër mi ke nevoj. Profeti alayhi salatu e selam njëherë shikon një grup njerëzish të cilët po rrinin në xhami dhe i thot çfarë thotë mendoni veten se jeni? Than, mendojmë se jemi besimtarë o i dërguar i Allahut. Mendojmë se jemi besimtarë o i dërguar i Allahut. I thot profeti alayhi salatu wassalam, ma alametu imanikum. Atëherë më tregoni, thot, kush është shenja e besimit tuaj, ku e shifni ju se jeni besimtar? Ato thon, nasbiru alal bala. Ne thon, o i dërguar i Allahut, mundohemi që të bëjmë durim ndaj provave. Wa nashkuru inda ar-raha. Gjithashtu do të falenderojmë për mirësitë që na fal Allahu xhaleshanu. Wa narda bi mawaqi'il qada. Gjithashtu thotë i dërguari Allahu, thonë i dërguari Allahu, ne kënaqemi me ato që na ka përcaktuar Allahu xhaleshanu. Thotë profeti alayhi salatu wassalam, mu'minuna wa rabbil Ka'bah. Pasha Zotin e Ka'bes, ju jeni besimtar pra me këto që më përmendët edhe me këto që më thatë. Transmeton Aliu radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë, kush kënaqet prej Allahut xhelle xhelaluhu, qofte dhe me pak prej riskut, prej furnizimit, Allahu xhelle xhelaluhu do të kënaqet prej ti, qofte dhe me pak prej punës, Allahu xhelle xhelaluhu do të kënaqet prej ti, qofte dhe me pak prej punës edhe prej veprës. Wadhkur abdena Ayyuba idh nada rabbahu anni massaniya ash-shaytanu binusbin wa adhab. E ti përmend edhe përkujto robin tonë Ayyubin, thot Allahu xhelle xhelaluhu, kur ai drejtohet Allahu xheleshanu dhe i thot, o Zot, mua më ka prekur shejtani, thot, me dënime dhe me sprovë. Më ka prekur shejtani me dënime dhe me sprovë, Allah, të lutem ty o Zot,
ti je më mëshiruesi i mëshiruesve. E Allahu Gjellëshanu e bërje Jubin a.s. si durimtarin, si shembulin e durimtarit, si shembulin e personit që është i knaqër me atë që i ka dhurua dhe i ka fali madhi Zot. Allahu Gjellëshanu e zbriti libri para 1400 ca vjetësh, e Jubi a.s. kishe jetu mira vjetë për para, e përmendja Allahu Gjellëshanu dhe e la emrin e ti dhe përmendjen e ti në libër që edhe sot përkujtohet si njeriu durimtar i cili u knaqë me atë që i dha Allahu Gjellëshanu, e Zoti ja kompensoi me mirësi dhe me begati pa fund, e pa dyshim pra i do të jetë në vendet më të larta se ka qenë edhe profet i Allahu Gjellëshanu në botën tjetër. Abdullah ibn Abbasi tregon edhe thot: të parët që do të thirën për në xhenetet e Allahu Gjellëshanu do t'jenë ata cilët e falenderojnë të madhin Zot për çdo gjendje. Janë mirë, janë bollshëm, janë ngushtë, janë vështirësi, për çdo gjë thonë: o Zot, ty t'takon falenderimi. O Zot, ty t'takon falenderimi, ti e din më së miri. Kjo nuk bie ndesh me ambicjet e njerëzve, edhe me kërkesat e njerëzve dhe me lutjet edhe me duat, por se në fund kur të përcaktohet përcaktimi, Allahu Gjellëshanu do të përcaktoj atë që është më e mira për ty. E ai i cili është i kënaqshëm me Allahu Gjellëshanu, dijen ja i cili e falenderon Allahu Gjellëshanu për çdo gjendje, do të jetë për atyre të cilët thirren të parët për ty në xhenetet e begata të Allahu Gjellëshanu. Një ditë Isa alayhi salam kalon të rrugës dhe shef një njeri shumë të sprovuar. Njëri te i mase i sprovuar në trupin edhe në fizikun e ti. Ki ishte gjymtyr mangut, ishte po thuj se i verbër shikon të pak, dhe dëgjon duke ju përullë Allahu Gjellëshanu dhe duke thënë disa fjalë që cilat nuk i themi as ne të cilët nuk i kemi këto sprova, të cilët nuk e falenderojmë Allahu Gjellëshanu hu, ajsa që falenderojë të ky rob i sprovum, e jo më tepër pasaj për mirësit që nga ka fal. E kur e shef duke falenderu Allahu Gjellëshanuhu, e duke thënë elhamdulillahi ledhi, falenderimi i takon Allahut i cili më dha mua të që s'ja ka dhonë shumë prej krijesave ti. E shef që ishe shumë i sprovum, e bëhet kurioz se kush është kjo gjë që i ka fal Allahu Gjellëshanuhu këti njeriu që nuk ja ka falë shumë prej krijesave ti, dhe i thot: çfarë të ka falë ty Allahu Gjellëshanu me dit më shumë se sa krijesat e ti, dhe ti e ka qiknaqur edhe shumë i falenderuës ndaj Allahu Gjellëshanu. I thot: wahab li lisanan dhakira, a nuk më fali mua Allahu Gjellëshanu një gjuhë që unë ta përmend Zotin tim? Se ka shumë vetë që e kanë gjuën, po e përdorin për fjalë pista, e përdorin për gjërat ndyra, e përdorin për mashtrime, për gënjeshtra, ka shumë që e përdorin për trillime, për përgojime, ka shumë që e përdorin për keq, e për gjuën dhe për fytyra meren për nëzjarin e gjenemit edhe i dhe për gjenem, ndërsa mu ma ka falë Allahu gjuën, po ka dashi madhi Zot, që kjo gjua ime më s'flasi vetëm se hajrin, edhe vetëm se të përmendi Allahu Gjelle Gjelaluhu, o kalben khashia, dhe më ka falë Allahu Gjellëshanu një zemër të rallë e cila është ndrojtur ndaj Zotit. Nuk mundet që të ndodhi diçka pra që ta kundërshtoj Allahu Gjellëshanu se ajo friksohet shumë edhe kthehet me një herë. Nuk më shkomenja kur thot me menu keq për Allahu Gjellëshanu e jo më me vepru keq në hakun e Allahu Gjellëshanu. O ajnë ndamja, gjithashtu më fali edhe sy që loton shumë, e sa vet ka që nuk i rjedh në jerë pika lotit, as prej frikës dhe Allahu Gjellëshanu dhe as nga keqardja dhe pishmanlëku dhe trishtimin ndaj mëkateve të veta dhe aq dhe as nga kënaqësia ose falënderimi ndaj Allahut xhelle xhelalu dhe dëshira për xhenetet e begata. Wa badanan anil bala'i sabira, dhe gjithashtu a nuk më fali mua Allahu Gjellëshanuhu një trup i cili elhamdurillah falëndërimi i takon Allahu Gjellëshanuhu është duke bë durim ndaj sprovave që më ka fali madhi Zot. I njifte sprovat, i njifte edhe vështirësit, e dite që i ishte pranë sprove dhe vështirësi, me gjitha të falëndërote Allahu Gjellëshanuhu që kishe bë durimtar, sepse edhe kjo më vetë vete pra ka nevoj për sukses edhe ka nevoj për përkraje ndaj të madhit Zot Allahu Gjellë Gjellaluhu. Musa alayhi salam
Sa herë që shkonte për në takimin me Allahun Xhelaluhu, shikonte një person i cili vetëm duke u falë dhe duke adhuru Allahun Xhelaluhu që ndrote. Sa herë që i rastiste duke kalu pra nga a i vend aty, e shikonte këtë person vetëm duke u falë, duke bot dua, duke u lut, duke përmend Allahun Xhelaluhu. Atëherë i pëlqen shumë, i pëlqen shumë edhe mrekullohet me adhurimin e ti, dhe i thot, o robi Allahut, a ke diçka, thot, një kërkesë, thot, që t'ja parashtroj Allahut Xhelaluhu për ty. I thot, të lutem, thot, o Musa, thot, lute Allahut Xhelaluhu, en jerzuka një ridahu, që të mfali mu, thot, knajsin e ti. Pra të mbëj prej atyre cilët janë të knaq me Allahun dhe Allahu është i knaq me ta. Wa an yulhimani dhikrahu fala ansahu, dhe kur pra mos ndodhi që unë të haroj Allahun Xheleshanu, por të më frymzoj Allahu Xheleshanu që gjithmonë ta përmend. Wala yushghilani bisiwahu, dhe të më mylli hallët edhe punët që mos kem as i punë dhe as i preokupim, vetëm se të merrem me Allahun Xheleshanu, mos të hum kohën me gjëra tjera. Atëherë shkon Musa a.s. takimin me Allahun Xheleshanu, e i madhi Zot bashkë bizedon edhe i flet Musait a.s. me qenjen e ti hynore. E zhytet Musa a.s. pran bashkë bizedimin me Allahun Xhelaluhu, e mrekullohet, e imaginoni se si mund të ndjehet një krijese dobët me gjithë se profeti Allahut ti flasi madhi Zot drejt për zdrejti. Diçka tjetër Allahu Xhelaluhu qenje hynore dhe diçka tjetër krijesa e dobët. Me të folë Allahu Xhelaluhu të humë mendja edhe të ikën komplet, pra të ikën komplet shkëputesh nga kjo jetë dhe u shkëput nga kjo botë. E harroj edhe porosin që i kishtë dhe ona i personi, e me drejt pra do të harrote kushdo që tishtë. Atëherë i thotë Allahu Xhelaluhu a Musa, a ka dikush thotë që të ka kërku diçka për mu? I thot, po, zoti im, thot, si që dëgjove, kërkoj tre gjëra robi yti cili falet shumë dhe të adhuron shumë. I thot, o Musa, kur të kthesh, thuj robi tim, se Allahu Xhelle Xhelaluhu, pra nuk është i kënaqur me të, është i mërzitur, se midis ti dhe midis Allahut, ka disa çështje të cilat janë pambyllura. E Allahu është i mërzit me të. Çuditet Musa a.s. Me gjitha të shkon që ti për cieli, atë përësi që i dha i madhi zot dhe i thot, o Musa, i thot ky person, çfarë tha Allahu Xhelaluhu për mu? Imaginoni me të ardhë haberi nga Allahu Xhelaluhu me njëherë pra nga profeti i ti, Musa a.s. I thot, më tha, midis teje dhe midis Allahut ka disa çështje të cilat janë pambyllur akoma. Pra ka disa mëkate dhe ka disa të këqija, të cilat akoma s'ti ka falë Allahu Xhelaluhu, e Zoti nuk është i kënaqur me ty dhe është i mërzitur me ty. Qau personi, filloi që të qaj, e kush nuk do të qaj, pra në qofë se do t'i thot profeti Allahu që Allahu sa po më tha që nuk është i kënaqur me ty, është i mërzitur me ty. Pyetja që lindë është në këtë moment që neve po e tregojmë këtë histori, gjithse cili prej nesh e mendon ajër raportin që ka me Allahun Xhelaluhu, se ne as nuk po falemi gjithë ditën, as nuk po adhurojmë Allahun Xhelaluhu gjithë ditën, as nuk po i përkushtohemi Zotit gjithë ditën, nuk kemi aq të rregullt marrëdhënie me njerëzit, nuk kemi aq të rregullt marrëdhënie me vetveten rradh parë, pastaj edhe me të tjerët, nuk kemi aq të përkushtuar. Megjithatë, neve presim që Allahu Xhelaluhu të jetë i kënaqur me ne. Kjo me të vërtetë është fatkeqësi dhe kjo është gjë më e madhe pranë hakun e gjithë secilit prej nesh. A është i kënaqur Allahu Xhelaluhu me secilin prej nesh, me veten tatë? A është i Allahu Xhelaluhu i kënaqur me mua dhe me ty o vllai im? Atëherë qau ky person. Edhe thot, o Musa, thot, po të them diçka. Nëse thot, do të ndodhë që do të më përzete Allahu Xhelaluhu, e kur nuk ka përzon as një i madhi Zoti madhërishmi, ku do të shkoja unë, thot, ku do të shkoj unë, ku do të trokasun përveç se të dera ati, aty do të ngulem edhe aty do të qëndroj deri sa të kënaqet Allahu Xhelaluhu. O Musa, a i është Zoti i gjithësisë, ku do të shkoj unë përveç ati, a i është i vërteti, as kush nuk ishë i vërtet përveç ti, ku do të shkoj unë, ku do të përplasem? Atëherë i thot Allahu Xhelaluhu dhe i shpall Musait alayhis salam,
tani i madhi Zot është i kënaqur me të dhe i ka mbyllë gjithë çështjet që ka pas me Allahun subhanahu wa taala. E lutë të madhin Zot na falet, na mëshiroj, amin. E lutë Allahun xhella xhelaluhu që neve të na bëj vepër mirë. E lutë Allahun xhella xhelaluhu që neve të na shtoj sigurinë, neve të na shtoj besimin, neve të na shtoj për kushtimin ndaj Allahu Gjeleshanu dhe ndaj të vërtetës. Se lusë Allahun Gjelle Gjelaluhu të madhin Zot që dëgjon edhe shikon dhe din gjithë shka din të dukshmet dhe të padukshmet tona. O Zot i madh na falë dhe na mëshiro. O Zot lutemi ty, o Allah na qonë eve në rrugën e atyre cilët janë të kënaqur me ty dhe je i kënaqur me ta. O Zot kërkojmë kënaqësinë tënde, ti e dhuruesi i begative dhe i mirësive. O Zot na fal, ne fali prindit tan, gjithë besimtarët dhe besimtarët, amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.